përsyt e saj. Të lumtur. E ke përsyt e mia? Për të tut, nuk e di ku t'ja dedikon Sardi, po është e sigur që sa dëgjojmë këngët e Sardit, ne të gjithë i këndojmë edhe i dim përmendësh. Është një nga ata artistë që po bën muzikë të mirë dhe në fakt edhe motoja e tij është pikërisht kjo. Muzika e mirë nuk ka vdekur, thot kantautori Sardi Strugaj që është të mëngjesme në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe urime se unë nuk ju kam uru. Faleminderit. Është, unë jam Miki Wake Up-it dhe te ju është hera parë që vi, kështu që hera e parë shumë herëve tjera, se jemi sigur që do vi prap. Është kënaqësi që kemi Sardi, po sot kemi ty si një kantautor mjaftë dashur për publikun shqiptar që dëgjon këngët e tua etj, por edhe si një konkurrent i Dancing with the Stars. Mund ta themi tash. Tashmë i afirmuar dhe i konfirmuar, por na trego pak se si po e pret ti këtë përvojë. Data 6 tetor do të jetë fillimi i këtij spektakli live në ekranin e Top Channel. Apo ndjen vetëm gati? Fillimisht kur më ka ardhur ftesa, patjetër që ishte ai emocioni i parë, doja ta pranoja direkt, po duhet të mendoja një sekond se unë nuk e di a jam i përshtatshëm për kërcimin. Dhe fillova të konsultohem. Po e kisha më shumë qef. Okay. E kisha më shumë qef sepse është eksperiencë komplet e re që më nxjerr pak edhe nga ai profili im dhe kur u futa në prova e kuptova që s'jam fare mirë, jam skandalozikisht keq, po balerina ime, nuk e di a mund ta them. Sigurisht po. Patjetër. Erisa është treguar me një durim që unë ja kam lakmi zili dhe jemi përmirësuar. Kështu që po bëhem gati, nuk jam akoma gati, po bëhem gati. E kjo është gjë shumë e mirë. Punë në zhvillim po. Po ndërkohë Sardi ti je pak i tërhequr edhe si natyrë, intervistat nuk është se i ke të shumta që njerëzit të njohin ndoshta dhe aspekte të tjera nga ti edhe në Dancing with the Stars Albania. Do të jesh gjithë kohës në ekran, do të flasësh më shumë, do përfshihesh më shumë, kështu që çfarë do shohin njerëzit më shumë nga ti? Eksakt, është kjo që the. Domethënë unë nuk jam shumë person kontradiktor ngjan pak kjo që do them, po nuk jam shumë person i kamerave. Nuk vijem pak në ciklet para kamerave dhe kjo do jetë ajo gjëja që do shohin njerëzit. Do më shohin edhe në ciklet, do më shohin edhe më të ekspozuar. Do më shofin duke kërcy, duke të mbelin. Dhe i provosht të gjitha. Po mos të harrojmë kërë ke përbal, duhet përmënd të pak me qënë se është zyrtare dhe janë publikuar, emrat e konkurentve, si që është Semir Koreshi, Armaldo Klogjeri, Sara Karaj, Engjina Sufi, të lutëm, Arnita Beqiraj, Juliana Nura dhe Atalanta Kërçyku, po ashtu edhe Fifi. Edhe Eni Sheu është konfirmuar mbrëmin. Po, Eni Sheu, po, konfirmuar mbrëm pak më vonë, po, është Eni Sheu. Cilit për tyre i friksohesh? Nuk du ta them kështu tash që të ngjaj, po sinqerisht nuk më ka hyrë akoma ajo konkurenca. Tash me ata që takojmë me Enzi një prej tyre, ja kalojmë shumë mirë bashkë dhe kalojmë këtë të paktën tani si fillim, po kalojmë këtë pjesën e bukur, nuk na ka hyrë akoma ajo konkurenca. Po Enzi e di që është shumë e mirë. Është konkurrente e fortë. Është konkurrente e fortë dhe jam shumë i lumtur për këtë se është edhe Goc Flori. Mirë, faleminderit shumë sa. Mirë, thjesht ndoshta ne jemi pak më herët. Kemi qenë më të vëgjur, kemi një orë në X Factor, kështu që ndoshta kemi pak më shumë të relatat, por që me të tjerë në fakt nuk është se ne i shohim të tjerë kur të kërcejnë, me thënë të drejtën, kështu që. Po shikoj, elementet e garës ti i ke provuar në një formë tjetër, ti ke qenë në festival Fjala Vjen ku shumë artistë konkurrojnë me njëri tjetrin dhe aty ka shpirt gare natyrisht, siç do ndodhi. Po ti ke hyrë për ta fituar këtë gjën apo ke hyrë për këtë sfidë ndaj vetes dhe thua, "Hej, dua ta provoj." Pikë së pari kam hyrë për këtë eksperiencën, për sfidën që patjetër unë besoj se secili nga ne hyn që të provoj veten edhe ta sfidoj çik veten në këtë aspekt, sepse nuk është fusha asnjëri prej ne. Pastaj pjesa tjetër patjetër që do doja ta fitoja, do doja të prekja finalen, do doja të rija sa më shumë, domethënë ta kaloja këtë eksperiencën e plot. Po nuk është ajo gjëja më e rëndësishme. Më e rëndësishme, këtë e them vërtet me sinqeritet plot, është që t'ja kaloj mirë dhe të marr maksimumin nga kjo eksperiencë që në fund fare pastaj t'ja ketë vlerë. Sardi, po çfarë të kanë thënë prindrit, shokët e dashura që ti do të jesh në Dancing with the Stars? Se theu konsultova me ca njerëz, po. Se këtu ishte pyetje kuq, pyetje. Jo, të lutem. Ne kuq janë njerëz të afërt. Unë jam munduar ta mbaj sa më sekrete këtë gjën, domethënë mos ta përhap shumë te njerëzit, e kam
pa tjetër të familja, të studio ku punoj, të njerëzit e tjerë, dhe kanë qënë një pjesë të surprizuar, një pjesë me zërë po e presin të më shofin, një pjesë tjetër me zërë po e presin që të fillojnë të bëjnë meme me mua. Po mirë, kush ishte personi më entuziast, ose ai personi që të shoqëron për shembull gjatë gjithë kohës edhe shumë pranë teje? Mua më menaxhon motra ime, kështu që ajo është personi që më shtyn më shumëti, është entuziaste dhe që është gjithkohës pozitive për këtë eksperiencë. Vetëm motra e dashura jon, nuk. Tani un po përmend një, janë edhe persona të tjera, po. Kush është personi? Ajo do votoj për ty, është e sigurt. Syt. Ja, syt e Anës apo jo Shoshana? Po syt. Ndërkohë Sardi nuk e di nëse e ke ndjekur Dancing with the Stars Albania 1, edhe nëse ke ndonjë nga konkurrentët e vjetshëm që të kanë pëlqyer. Së di. Ka pas disa konkurrentë që më kanë pëlqyer për disa arsye të ndryshme. Për shembull, Elhajda dhe Arditi më kanë pëlqyer sepse vërtet kërcenin shumë bukur. Po, dinin të kërcenin. Kërcenin shumë bukur dhe shpeshherë ishte e vështirë të kuptoj a ishin profesionistë apo jo. Në syrin tim, pastaj më ka pëlqyer shumë rrugtimi që ka pas Sara. Sara më ka pëlqyer për domethënë për këtë zhvillimin që pat rrugës, rritjen që pat rrugës. Po ashtu edhe Megi, më ka pëlqyer për të njëjtën arsye, që pat një zhvillim rrugës edhe mua më pëlqej edhe kjo pjesa që njeriu të hy pak i paditur edhe të rrugëllohet. Jam kurioze, ke votuar për ndonjërin nga këta emra? Mos të them kot po jo. Po më ka pëlqyer shumë vetëm Salsano, me të drejtën gjatë gjithkohës, tek ai kam pas. Edhe Salsano ndaj përmendja, edhe Isli. Edhe Isli, patjetër. Ka qenë një kast shumë i mirë. Ka qenë vërtet vjet, ka qenë kast shumë i mirë, edhe si vjet do jemi shumë të mirë. Çka do të bësh kujdes me një gjë, sepse ajo që vura re tek sezoni i parë ishte që ka dhe një moment debati atje her pas here me Jurin dhe këtu, duke ditur natyrën tënde se ti je një djalë i fort, por që nuk hape shumë në llafe në këto gjërat, tu mund të duhet të punosh pak edhe ta mbrosh veten ndonjëherë. Po këtë më thon drejtën po e presë, nuk e di. E vërteta është që jam pak i matur edhe pak i tërhequr në raste. Që është cilësi. Kjo është cilësi në opinionin tim. Është e vërtetë. Por është virtut. Por është është shumë e sigurt që patjetër çdo kush del pak nga vetja në momente të caktuara, në bum emocionesh, aty unë e di që ka një emocion shumë të madh. Domethënë emocionet kanë filluar që tani, kështu që kur të jetë shfaqja të jetë shumë më i madh emocioni, aty mbas edhe mund të mësojnë sa të rrëshqasin pak. Ne mezi po e presim në fakt edhe të urojmë suksese për këtë pjesë, duket pak sikur je friksuar nga pjesa e kësaj. Sa filloi, po mbasi gjëja fillon, pastaj gjëja merr me rrugën e vet. Po ndalemi pak tani tek një ndodhi e një mbrëmjeje më parë, sepse ka qenë pikërisht dje në mbrëmje kur ti ke publikuar këngën tënde të re, një bashkëpunim me Marcela Çibukaj e titulluar Deti. Tani si lindi si bashkëpunim Deti me Marcela Çibukaj? Me Marcelën jemi njohur para 2 vitesh, mos gaboj. Nisi si një bashkëpunim, në fakt unë po punoj për disa këngë të Marcelës, po shkruaj disa këngë të saj, janë këngë shumë bukura dhe ajo po përgatitet t'i lançoj. E di që ka domethënë një përgatitje shumë të madhe për atë që Marcela do publikoj në vazhdim. Kështu që aty lindi. Është rëndësishëm, po thua që po vjen i Marcelës. Po. Sa kemi nesër në studio, kështu që do ta ngacmojmë pak për këtë pa. Ngacmojmë pak. Deti lindi si një këngë, në fakt që unë kam dashur shumë që në momentet e para që u krijua, dhe është krijuar me dy pjesë. Do ju them edhe një histori shumë bukur të Detit, pse u bë kaq personale imja dhe u dashurova pas. Edhe ke paralajmëruar që është një nga këngët tua të preferuara. Për hir të vërtetës, po, sepse ka edhe këtë historinë që më lidhi shumë me të. Çfarë është kjo histori? Unë përgjithsisht janë 3 këngë që kam punuar për të nxjerrë këtë verë. Te Ana, Kujto Mua dhe Deti. Kanë një farë lidhje me njëra tjetrën dhe të treja janë shkruajtur, unë shkruaj shumë shpesh në natyrë, në det ose në mal. Këto dyja janë burimi i frymëzimit tim. Dhe për detin isha nisur një ditë për në Durrës ku shkruajta një pjesë të këngës. Aty më erdhi, domethënë kisha shkruar, po ngacmoja pak veten për të frymëzuar, për të ngacmuar veten për të shkruajtur diçka, për të nisë diçka, po s'po më jepte asgjë. Në kësaj radhe më duk sikur
detet i kishë ngel hatri se s'po ma jep të atë frymëzimin. Dhe këtu lindi vargu i parë, pastaj pjesa tjetër rrodhi. Nuk kisha shkruajtur një strofë të dytë dhe nuk e kisha këtë strofën e dytë. Mu desh që më kapi një moment, një nat tjetër, më kapi ai budalliku i artistit që thonë, dhe unë isa rreth orës një të natës për në Durrës. Kishte fillu, ishte tetori i, në mos nga bëj vitit kaluar, që kishte fillu një shi shumë i frikshëm, e që një stuhi shumë e madhe, po unë zdoja me a ditë, unë isa për Durrës. Në orën 1 të natës. Në orën 1 të natës, dhe kisha gjatë gjithë kohës këngën në sfond, duke u luajtur në mënyrë që ta merrja që rrugës atë ta shtyje veten inspirimin, po. Dhe diçka afër kthesës së rinasit, më rrëshet makina, fillon në atë moment filloi rrotullohem dhe bëj aksident, përfundoi jashtë rrugës. Po, ishte goxha. Mund të them se ka qenë një ndër eksperiencat më të frikshme që kam kaluar në jetën time. Domthon momenti që nuk ke kontrollin e makinës, lagështirës, rruga kishte krijuar edhe këto. Pamja është e vështirë. Pellgjet me ujë që ata janë shumë të rrezikshme, po. Edhe sikur më kujtohet më dridhi çik sepse ishte vërtet shumë e frikshme momenti që ti mundohesh të kesh në kontroll dhe e kupton që asgjë nuk është në dorën tënde, fillon i lutesh Zotit dhe më besoni i lutesh me të madhe. Dhe në atë moment, vërtet më të madhe, o Zotë më ndimo. Përfundova shumë mirë, pas edhe një gërvishtje, makina ishte shkatruar, po... Ti u rrokullise në rrugë me makina, makina u këthuje përmbys. Jo, ishte këthuje... Rrëtullua këshu. Në vënd. Horizontalisht, po. Dhe... Dhe dore jashtë. Kjo gjëja, fakti që kisha mbaruar, ishte edhe ironike, për qesht, kisha mbaru, do më zonë ishe ndalu makina dhe konga vazhdojnë të në spot. Luante. Kjo gjëja ishte edhe ironike, por më lidhi shumë, si eksperiencë, më lidhi shumë me kongën. Dhe u bo konga ime preferuar, duke bashkuar edhe këtë historinë. Po nuk pat e lëndime në një dëmë. Fatë mirësisht nuk kam pasë ose edhe një gërvjeshtë edhe më duke i gati e pa, do më dhënë, e pa besushme. Zotit ka dhuruar një mrekullit vogël atje për të... Jo gjati nuk bëti e shkurtër, kemi një shprejnë edhe shumë e bukur. Denis Bishgën këtu në studio, mikun ton me kitarë. Me këngët e tua dhe zërin të në të bukur nuk do i kësh pa kënduar. Nuk shpëton, jo, nuk shpëton. Që shumë edhe goca, për gjithë ju me që jeni në digjim, apo po na shihni përmes ekranit të Top Channel, kjo është nga Sardi Struga një dhuratë e vogël për juve, e kënduar live në studion e Wake Up, njëra prej këngëve ti më të mira, kështu që e lëshojmë për Denisin dhe Sardin. Ko kalu dhe koha, po nuk po mjaftoj. Si më thanë dhe provo se harova dot. Thonë që dashuria vjen vetëm një her. Si të kem besim unë prapë se do t'a gjej. Kur vetëm të ti e posh, e kur nuk jam i pashar. Nëse në dorë do t'a kisha do të zgjidhja prapë ty. Se vetëm ti bërë e not, ditëm ti me më pa fa. E unë aty si i ferë për do të zgjidhja prapë ty. Aja thosh, sa e bukur ishte po atë not. Po ajo e bukur është do not. Po ajo e bukur është do not. Aja thosh, se po të më gjumis do më not. Se asë në ndra mua s'do më dal. Jo më s'do më dal, jo më s'do më dal. Aja thosh, sa e bukur ishte po atë not. Po ajo e bukur është do not. Po ajo e bukur është do not. Aja thosh, se po të më gjumi s'do më mar. Se asë në ndra mua s'do më dal. Jo më s'do më dal, jo më s'do më dal. Tash një performancë live shumë e bukur, na keni zbukuruar mëngjesin. Ne jemi në botën e zërit tënd dhe un tani nuk dal dot. Ne duam tjetër, duam tjetër. Faleminderit, ju falenderoj për bisedën shumë të këndshme dhe
Vërtet, faleminderit që më ftoni. Shumë suksese në dancing edhe presim në një recital tani nga Sardi. Po. Projektin madhore. Të mbarojmë dancing një herë. Para dancing. Për ata që po na ndjekin në këtë moment, Sardi duhet të vrapojë sepse ka provim për të dhënë. Yes. Diplomë. Ka provim e diplomës. Diplomë. Lutuni për Sardin, dajt sa më mirë. Suksese. Në të gjitha dhjetat. Shumë faleminderit. Sardi Struga i zonës së Trinë, ne do të themi mbas pak me më shumë në Wake Up. Denis, shumë faleminderit gjithashtu. Mersi.